Në gjamin e qytetit të Koplikut mjaf besimtar muslimani janë lutur a për më shumë pace e mirësi në shpirtrat e tyre. Kjo dit e madhe feste e kurban bajramit për këta besimtar, këto vit është e veçantë, pasi disa prej besimtarve musliman të malsisë madhe, së bashku me ata të shkodrës, këto feste e kurban bajramit po e festojnë madhruëshëm në vëndin e shetë të mekës, da e një lutje shpirtrore ka qënë edhe për këta vlezër muslimana gjilerë që të këthejnë shëndoshë mirë nga qabja. Pas kësaj falje, besimtarët musliman kanë uruar njëri tjetrin me urimin tradicional, me shëndet Kurban ban bajramin, dërko që janë drejtuar, drejt shtëpive për qëtruar dhe mbushur sofrën, plot, duke pritur edhe mësafirt besimeve tjera. Në fund të kësaj falje, në intervjis për Star Plus Televizion, mesajin e kësaj dite festet Kurban ban bajramit, e ka për cilë, mëftiu i mërësisë së madhe, haqjet mirë smajlej. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, sot ditë gëzimit, ditë harejet, pas uh, adhurimit të Allah Gjellë Gjellë me falë namazit sabat me gjemat në gjamin e koplikut, dhe pas ligjerata e radhës e kurban bajramit, dhe pas falës e namazit dhe gjithashtu të hydve se kurban bajramit, me bashkë nda me besimtarve duke kërku janë i tjetin për falit, duke kërku për halal dhe gjithse cilit, dhe duke kërku që gjithse cilit të shkuj në familin dhe të bëj bajram me të afrëmë e ti, uh, urojmë që kjo fest të malështu e kurban bajramit të jetë festa e gzimit harmonis, e harmonisë e solidaritetit e afrimi i tjetit dhe të ndihet në gjithdo familje kjo gzim, kjo gzim, kjo fest malështore, Allahu e begatoft vendin ton, Allah begatoft vendin ton, Allah begatoft vendin ton, për shumë vjetë kë fest më lështuar kërban bajramit, gëzuar, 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 wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.